tjetër. Pse nuk ka një pjesë të institucioneve? Po është e provuar, është një çështje e provuar. Por nuk ne në Shqipëri, avokat. Këtu në Shqipëri, në Vlorë, po a them unë, edhe vendi në Vlorë, madje edhe personin kush e ka vendimin e gjykatës së Athinës në dorë dhe ai vendimi i gjykatës së Athinës që tashmë është i formës prerë, edhe ka kaluar kohë që është dhënë, në atë vendim është plotësisht e provuar vepra penale e terrorizmit të Fredi Belerit. Është dënuar për mbajtje pa leje, po për cilat armë? Për ato që rrëmbeu në peshkëpi, për ato armë që vrau dy kufitar të Shqipëris, komandantin edhe rojen e kufirit të Shqipëris. Pra, derisa e kemi këtë vendim gjyqësor, edhe akti ka ndodhur, kemi dhe një hetim të atërshëm, pavarësisht sa i mangët ishte, duke plotësuar me këtë vendim gjyqësor, ai duhet me njëherë të arrestohet edhe të vejë në burg të përjetëshëm, sepse ka bërë akt terrorist, akt shumë të rëndë, do më thënë kundër Shqipërisë dhe Shqiptarve. Aqë më shumë kështë edhe recidivist. Po, nëse shëndrojnë këtë terrorizm këtu... Cilat institucione kanë përgjegjësinë për mos ndërgjegjësinë? Policia shtetit në radhë parë, shërbimi informativ shtetëror i cili ka shumë material kundër këti personi që nuk është terrorist, akti i parë terrorist që organizonë, por është pregatitur dhe i ka quar deri në fazën e tentativës edhe akte tjera terroriste në Himar, kur kanë qenë zgjedhjet edhe shërbimi informativ ka material plot në këtë drejtim, që duhet ta ndimoj organin e akuzës prokurorin. Prokuroria duhet të vazhdoj me një herë dhe nuk duhet presi as policinë e shtetit në këtë drejtim, po duhet veproj, kur them prokuroria kam parasysh spaku, se tani kjo terrorizmi, akti terrorist edhe organizata kriminale, se ajo është një organizat kriminale, ai veproj me një organizat kriminale që kërë këtë krim, duhet urgentisht fillojnë procedimi penal kundër këti bastardit kombi shqiptar, se këti vjen mirë kur i thua tradhtar. Pse? Sepse sa më shumë ti thua tradhtar këtia, aq më shumë i mbushet xhepi në Greqi nga grekrit. Kështu që ai të paktën të japin llogari për çka krime ka bërë këtu në Shqipëri, edhe pastaj let vijë diplomatizi. Ne kemi përcjell vazhdimisht edhe ecurinë e procesit gjyqësor, siç është bërë me dije, është dënuar me vendim të formës së prerë, ka vuajtur pjesën më të madhe të dënimit me një lirim para pak kohësh nga gjykata me kusht pas kërkesës së avokatëve, kur ishin mbetur edhe 6 javë, ndërkohë që gjatë gjithë kohës e ka cilësuar një proces të motivuar politikisht dhe palambrojtse ka bërë me dije se do të bëjë të gjithë rrugtimin deri në Strasburg. Sa kohë mendoni ju se mund të marrë dhe çfarë prisni në momentin që do të mbritë deri në Strasburg kjo çështje, çështja Beleri? Po e para një herë që duhet çuar çështja ta se kanë çuar akoma gjykat lart, edhe duhet çuar çështja gjykat në lart. Edhe gjykat e lart do ta shqyrtoj kur të vi radha. Mbasi të mbaroj gjykat e lart do vjen gjykatën kushtetuese të Republikës Shqipërisë. Mbasi të mbaroj gjykata kushtetuese, pastaj do vjen në Strasburg kjo çështje. Nëse ai e çon këtë çështje. Por është një krim ordiner, është një krim elektoral i dukshëm, i provuar tashmë edhe derisa vendimi i gjykatës apelit mori formën e prerë. Ai është ligj tashmë. Gjykata e lartë, çfarë do shkojë gjykata e lartë? Do shkojë provat? Absolutisht, nuk shikon prova gjykata e lartë. Gjykata e lartë vetëm shikon ligjshmërinë, vepra penale që është shkruar. Procedurat janë bërë në rregull të gjitha gjyqësore, ka ndonjë shkelje? Ka ndonjë veprim që e bën procesin e parregull, po më tha të thash, më ka filmuar së më ka filmuar, e këto smeret gjykatë e lartë, absolutisht. Kështu që gjykatë e lartë e ka të humbur 100% këtë gjë. Sigur se ka të njëjtën edhe një gjykatë kushtetuese, sepse vendimi i gjykatës është në përputhje të plot me ligjin, madje ju dha dënimi mi but, madje se e ka pranuar dhe prokurori atje i Fierit, për turp, do më thënë, prokurori e Fierit, sepse nuk duhet ta lironin para kohë me kusht, edhe kjo është një, do më thënë, një akti pa precedent, është për herë të parë ndodhë në Shqipëri, që të shkelit ligji dhe e kanë shkelu ligjin këta. Gjukata, po, e ka shkelu ligjin, sepse e para njerë, nuk mund t'japësh kur ti liri me kusht, edhe
lirim e kush, do të thotë që ja i vetë paraqitet atje të shërbimi provës për këto dy javë, 6 javë sa i kishin ngelur, vetë paraqitet dy fiqi, i saj 6 javë, 12 javë, a i duhet vetë paraqitet të shërbimi provës atje, gatitur, të thotë herda, unë jam Fredi Beleri, ti iket mungesa, patiki, por nuk jepet ky lloj dënimi për përsëritës në vepra penale. A i është përsëritës, është dënuar edhe më parë, si person që ka poshtruar simbolet kombëtare shqiptare, është dënuar dhe njëherë për një vepër të tillë penale dhe përsëritësit e ka të ndaluar në 64 i kodit penal. Nuk të kap, është kriter që nuk mundet kurrë në kurrë sti të t'i jepet. Aq më shumë që liria me kusht, kur je në burg, jepet, kur ti je i penduar, kur ti tregon që je rehabilituar, që dhe rehabilitim do të thotë që mban qëndrim kritik për veprën që ke kryer e tjera. Çfarë na këto ka ai? Ai thotë s'kam bërë gjë, jam i pafajshëm. Atëherë si mund lirohet para kohë me kusht? Turpi dheut për atë gjykat, turpi dheut edhe për atë prokuror që nuk bën me njëherë një apel për gjukatën e apelit dhe po të bëj apel gjukatën e apelit, a i këthet për sëri edhe 6 javë të tjera të vejnë burg, e të vejnë burgu. Sot është eurodeputet, si që nëzjeri, në fakt për i referohem e definitit të ti të parë. Po pak rëndësi ka eurodeputet këtë dhe kur ishë në burgaj. Pa tjetër, por vëmëndjen kërësore duket se nisur nga deklaratat e Belerit e ka të këbashkia Himarës nëse do të marë një vendim në favor të ti në gjukatën e Strasburgut. Sot, me këtë mas dënimi që ka, cilat janë pengesat që ligji për dekriminalizimin parashikon, për Belerin për edhe raset të ngjashme? Pa i s'ka të drejt kandidoj me njerë, këtu në Shqipëri nuk kandidon do të me e, është i djegur përfundimisht. Pse? Sepse ka bërë një krim zgjedhor, krim elektoral, të vjedhësh votat e shkrim, jashtë zakonisht i rend, dhe e humbe për gjithmon, do më thënë, një njëri që nuk mundet të kandidosh pra si loj posti në Shqipëri. Kështu që në këtë aspekt, do më thënë, ai për Shqipëri i ka të mbyllura e sapet. Ata të Greqisë do ta shtrydhin edhe pak, se i ka ngelur edhe pak lengë limonin, ato limonat e mbaruar, do më thënë, ato limonat 60 vjeqar, edhe do ta hedhin dhe ata si limon i shtrydhur, dhe ai do përfundoj për faqin e zezë, të gjithë do ta poshtrojnë, do ketë një jetë, do më thënë, një jetë që do t'i vitë turp në vetja ti dhe fëmijëve të ti, se qëfar babaj kishin, sepse aji varë nuk do ketë asë në Greqi, asë në Shqipëri, sepse grekrit thonë, kur aji nuk deshi vendin e vetë, kur trathoj vendin e vetë, dhe nga kombësi e gjak shqiptar që ishte, u bë grek me zorë, vetëm për 5 parat qelbura, nga nga tjetër, ne e trajtojmë këtu në Shqipëri si njeri, në më thënë njeri që i trathoj vendin e vetë për 5 para të ndyra, dhe që i ka duart e lyra me gjak, dhe që ende e shamizez ato dy nenat e shkreta që humën djemë të atje nga akti kriminal i këti, dhe që presin dhe ato nena që ligjit bejtë vetën, sepse janë nena shqiptare, dhe nuk janë psikologjia e Fredi Belerit, se po të ishin psikologjia këti, do të këshin marë hakun me koha ato kundër këtia, edhe do këshin vajtur në stodhjavullje ky, thot Greku, por ato janë nena që i respektojnë ligjin, dhe ashtu duhet bëjnë, ashtu të edukojnë dhe pasartësit dhe tyre, sepse nuk na duhet kurë në kurës hakmarja, imi kundër hakmarjes. Si jemi primitiv si ky, që hakmeret edhe kundër vendit vetë, vetëm se e futin burg për hajdu të rritë që ka bërë, edhe vetës legje pa thenë kundër Shqipërisë.